Ardite e ka rënë me fshia? Jo, për me lezu. Për me lezu, për me fol. E din të se të se zavet zbob, pjamon kërën djembe? Neve që i ka u ju. Ok, të ke pra rastet specifike, edhe të regon të moment. Sko nevoj mi amoj kërën djembe, se djembe nuk i bojnë në diçka që s'duhet me bukur. Maspori ju se keni... Maspori... Maspori ju se më keni pranu, maspori ja hesë që zavet zbob, se më keni pranu, edhe që keni pranu, pejzorit një sen, adi. Jo, vëlla, nuk është e vërtit. Qa më këthoni e këmë bo? A këmë thonë aerës s'ku me bo? Ka zanë drejt? Edhe unë një. A këmë thonë në... Që sot detyren thash, u tranove thash se bëj. Në thash që bënë, detyren thash nuk e bëj. Të e di që i bëgjeti për nashkon. Kën ka nervëzu Regina, së më pësën kanë lanë më shku në banjo, taj më se... Kreshiri Regina, së kom. Që për kesh? Ata është në gjithë keshë, bëkon në sen në seriosën e keshë atë rrëshën. Qishë për rrë... Edhe bo bëjmë kërë më reke, ku qishë më dhimke. Ani kuja pas të mojtë finë e onën. Gozë më mërteka. Te ke dhe tyra, 3-4 qika pëstejet, ke tjera qika të kam posë vishë 2 herë me bo. Unë e këmë bo 3 herë. Pa që ty një ma shumë, për tjera të pibjen, mja mojtë onën aty në pibjen. Djemë të kanë ka 3 herë, ato ka 2 herë. Edhe ka 2 herë nuk e bëjshin, ej. Asë që e kanë bo, bëllu këtë. E ta shkunja për mojonë, aty në? Aty një amojtë, anën plus, ta këtë në keqë, a pipjen që ashtu? Ta po keqë. Shëtërua, përshene. Ta është, mami me full për dato, se me thonë, je për jamon anën, jes për jamon. Regina! Kur vina të përmina për tajtë. Ha? Falimderit. Arde, pali e di shka qa dungë. Unë jam mas Ardite, ta po. Ja, veç pali e di voli. Se ti e ke shumë. Unë e Elmedina këna bo? Jo, Elmedina ka bo të mëgjesit. Jo, se ti e ke bo të mëgjesit. Elmedina nuk ka bo në mëgjesit. O, krej, krej. Elmedina ka bra. E për kastilën e dhe vla, dhe sa të thirin. E ka Luani, e ka une, ka ina Elmedina. Në shkje, e ka Luani. Jo, pas Mështë të ka të rorë, normalisht duha t'ju kryo e krejt, asë. Po Dejnë Prime ka thonë u Luan. O, jo Dejnë Prime. Jo Dejnë Prime, mjo. Të gjatë tjetë asë i ajë mira. Qitashtë, alo. Së mund është Dejnë Prime. E, mërë popol, mërë popol. A ku ka të më, qare që atje, ku ka të më kshy, pasë më kshy. E, mërë. Qa bota si ka luta. Najtë tre, najtë vjetëra. E, regjia, numroni sa orë pibëj, se mësë pibëj ma shumë. A, mërvandam, mërvandam. A, gogja, gogja pëmdhimesh, ha? Gogja se të kanë marru. Shumë interesant kanë marru. Qa dhe shtagat vë sharap i durve. Pëtë po, karo, qa me bu? Kur si e i zoti me majtë vetën, dikush së të mahi që ma heqë. Normal. A, ty të kanë marru për qëti kështë. Pak, jera zdrume, se nuk s'pona fut diqka hiq, s'pona këtajnë, po nej, se qa me bërë.